Në prag të një qershori ditës ndërkombëtare të fëmijëve, Fondacioni i Fëmijës Shqiptar ka organizuar një konferencë mbi mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Presidenti i këtij fondacioni, Liri Berisha, duke vënë theksin tek rëndësia që ka respektimi i të drejtave të fëmijëve, shtoi se kjo kërkon emancipimin e të gjithë shoqërisë shqiptare. Presidentja e Fondacionit Fëmijës Shqiptar theksoi gjithashtu se brezi i ri duhet të mbajë më shumë përgjegjësi, ndërkohë që duhet të merren të gjitha masat për të njohur dhe respektuar të drejtat e fëmijëve si një element mjaft i rëndësishëm për të ardhmen e vendit. Brezi i ri që duhet të përfaqësoj shoqërinë tonë duhet të jetë një brez i cili duhet të di përgjegjësi dhe të drejtat e veta. Ndërsa respektimi nga ana jone të drejtave të fëmijëve është shumë i rëndësishëm për krijimin e një brezi i cili do të përfaqësoj shoqërinë tonë të zhvilluar demokratike. Ky aktivitet bëhet në vigjilje të festës ndërkombëtare të fëmijëve, 1 qershorin, ku krahas urimit dhe dëshirës për të përcjell fëmijëve çdo të mirë, do doja të përcjellja edhe një mesazh. Për të mbrojtur dhe respektuar të drejtat e fëmijëve, është shumë e rëndësishme që të kemi një shoqëri të emancipuar. Dhe prindër që rrisin dhe edukojnë sot një fëmijë duhet të dinë se ky fëmijë nuk është vetëm i familjes sot, por është nesër një fëmijë që i përket gjithë shoqërisë. Gjatë kësaj konference është promovuar edhe seminari rajonal që pritet të mbahet në datë 14 qershor. Ky seminar me temë Demokracia duhet të funksionojë për fëmijët pritet të jap zgjidhje disa prej problemeve kryesore që lidhen me këtë kategori.